Po kërkon nëna me ja lshu qingjin. Kjo është, tani mendon delën që është, afshe, jemi koma që të, në Në thonë që shpo thonë këta arab teknologjia, ti. Është. E pa edhe vetë më thonë gjorin, që ndodhi. A jetën për cilë? Ku gjinë mi gjinë mi në Mitrovicë. I mbaj delet që një 150 vjetë, e kom tash një babës. Po, prej në akike kurvana që është për lindjet five. Jo, ma mirë me konë që banë këtu, se me konë këta i Gjermanisë atje. Ka përfitimi, ka e në vend tanë, unë i kom 8 fëmijë, me shtej kom shkolluar. Tani mendon delën që është, afshe. Që është dhënë, dhe zë kom që të komën. Po, Tak, Spider-Man, a? qa. Jo, haxhi bre. Se po shkoj për provoj mos penzon ndaj dele edhe në. Ane. Po di është me lshu kështu me a s'është mi apo? Kam thonë, zanet të huj veç i thu merhaba. Kështu që te e ki për profesion mikrofonin, jo shtakën, kështu që ma dorëzon mu e unë të kallë që shmenzon delën. Si ti ves ves e kurse në zemë, sa. A pe thirr naj dele me emën, a s'është ja bën? Jo, kjo është thirrje për Kate Copain. Edhe veç ja ka cu komën kështë tak, edhe në zoni, në mënyrë profesioniste, kameraman i doshën, e pa edhe vetë më thonë gjorin, që ndodhi. Jem tu bu gati për unë e Kurban Bajramit. Më thonë korreksia që mundu me punën që e bujmë. Sa Allah që as nuk më vjen gjaku e as mishi, po vjen bindja dhe nështimi juaj ndaj meje. Kjo edhe është në vete edhe ka orë me mbrojt. Veç pak se kena pak incident këtu, po kërkon nëna me ja lshu qingjin. Meher, farë, se mos po lodh na bile. Se, shko, na falni, kërkon falje, vazhdojmë. Për shembull njerëz ku thonë që ban ose o që ky me dele, anë knej. Nuk e shoh si nënçmim. Për mu është në burje, krenari, maspare fetare, shpirtërore dhe kombëtare. Delja ka shumë peripeti, qetësuese, po do më thonë këto e bujmë me dashuni, me qef, edhe me traditë familjare. Ko është veç to që di me bu. Për shembull pilot më bo. Ose më bo Spider-Man. Qatë ditë që kom pas, qatë ditë që kom pas me shku për në shkollë për pilot, më ka dek profesori edhe kom met që ban. Ma vetë shpirti po, ta pse. Kur puna e kaderit, ku e ka sit njërën, ta pse.